Nga të rrotullohesh të dhemb, nuk duron dot më. E kështu bëhesh edhe një gjyshe e mërzitshme. Është koha për një zgjidhje. A mos po harron diçka? Zgjohu, ti nuk po fle siç duhet. Eja në Dormeo dhe përfito nga muaji i gjumit. Nxitoni të përfitoni nga ulje deri në 70% kursim. Përfito uljen më të mirë. Nxitoni, koha është e kufizuar. Nëse do energji, bëje gjumin me rehati. Dormeo sjell për herë të parë shtresën e re dhe me teknologjinë më të fundit Dormeo Octa Smart, shtresë speciale e krijuar me susta prej sfungjeri Octa Spring. Këto susta i krijojnë trupit mbështetje ideale, duke kombinuar butësinë e sfungjerit me elasticitetin e sustave, duke sjellë kështu një veçori që e gjeni vetëm në Dormeo. Sustat prej sfungjeri Octa Spring. Jeni kurioz të mësoni se si kjo shtresë i arrin veçoritë e saj mbresëlënëse për të përmirësuar rehatinë e gjumit? Sustat Octa Spring në brendësi bëjnë lëvizje tredimensionale sa herë që ju shtriheni. Në strukturë ndodhen tre zona të veçuara butësie për gjymtyrët, shpinën dhe kokën. Gjithashtu, sustat i përgjigjen formave dhe përmasave trupore, duke shpërndarë njëtrajtësisht pikat e presionit. Vlen të theksohet se Octa Spring është teknologji që i përshtatet kujtdo, pavarësisht formës apo peshës trupore. Dormeo Octa Smart, shtresa e re dhe më e veçantë vjen në muajin e gjumit me 40% kursim. Kjo shtresë është e krijuar me sustat prej sfungjeri Octa Spring. Këto susta i ofrojnë trupit mbështetje ideale, duke kombinuar butësinë e sfungjerit me elasticitetin e sustave, duke sjellë kështu një veçori që e gjeni vetëm në Dormeo. Sustat prej sfungjeri Octa Spring. Telefononi tani në numrin në ekran dhe zgjidhni shtresën Octa Smart për rehati të shtuar. Nxitoni të merrni çmimin më të mirë me 40% kursim. Nxitoni, koha është e kufizuar.